Shkarkimi i prokurorëve dhe gjyqtarëve po shkakton zvarritje dhe vonesa me vite në dhënien e drejtësisë për qytetarët pranë gjykatës së Elbasanit. Ndër po bëj gati 2 vjet në këto gjyqe dhe nuk e di ç'është nëse ku është. 3 vjet e gjysë që zvarritën në për gjykatë, nuk më japin përgjigje edhe mend. Drejtësia e vonuar që sipas parimit latin është drejtësi e mohuar, rrezikon që disa ti çojë deri në vetë gjyqësi. Vetëm vetë gjyqësia e shpall këtë gocë, asnjë tjetër. Përballë kësaj situate, kërkojnë ndërhyrjen e institucioneve dhe shtimin e gjyqtarëve e prokurorëve. I hoqën, ata që kanë bërë gabime, të shenë fusin këta që s'kan bërë gabime. Gjykata e Elbasanit ka në organik 13 gjyqtarë, por për shkak të largimeve kryesisht nga procesi vetingut, në detyrë kanë mbetur vetëm 6 që tashmë kanë dy fishin e ngarkesës së dosjeve. Gjyqësorët në gjykatën e Elbasanit pothuajse janë pezulluar. Po ecim me njëri të ngadalë vetëm proceset penale dhe ato të ngushtme, siç janë masat e sigurimit, proceset gjyqësore civile zgjasin deri në 3 vjet, deri në 4 vjet. Kaosin e krijuar në gjykatën e Elbasanit sipas nën kryetarit të dhomës së avokatisë e tregon më së miri koha që duhet për një çështje të thjeshtë siç është zgjidhja e martesës. Pra ne kemi padinë që zgjidhja e martesës që kemi hedhur para një viti dhe akoma nuk kanë përfunduar. Dorheqet, daljet në pension dhe shkarkimet nga vetingu po çojnë në kolaps edhe në gjykatat e apelit në të gjithë vendin, ku nga 78 gjykatës në organik, togën e zeze veshin vetëm 27 të tillë. Projekti i hartës së re gjyqësore parashikon shkrirjen e të gjitha gjykatave të apelit në një të vetme me Selin në Tiranë dhe disa gjykatave të shkallës së parë, propozimi që kundërshtohet nga avokatët me argumentin se do të rrisë kostot për qytetarët.